Rinumërimi disa kutive të zjedjeve parlamentare të 25 prilit nga Komisioni Qëndrori Zjedjeve si provë për integritetin e numëruesve dhe procesit ka produar surpriza. Nga hapja e kutive rezulton se subjekti që ka vjedur më shumë vota është pikërish partia demokratike e cila me gjitha të i humbi zjedjet. Numëruesit i kanë shtuar gjashtjet vota a partiz demokratike e cila si për ironi Ka ngritur një komision e timor për të jetuar abuzimet e pretenduara në zjedjet e 25 prilit të vitit 2021. Pas partiz demokratike vjen partia socialiste të cilës në i kanë shtuar 23 vota në mënyrë të padrejtë duke u ahequr partive të tjera. E treta, renditet partia social-demokrate e cila nga hapja e kutive rezulton se ka marrë 9 vota më shumë. Lëvizja socialiste për integrim, partia më problematike sa i takon blerjes dhe tjetërsimit të votës, renditet e katërta ku ka marrë 7 vota partive të tjera. Rinumërimi ka zbuluar vjetje votash brënda lojit në tre partit kryesore, PS, PD dhe LSI, sa i takon votës preferenciale për kandidatët. Në Tiran, në i kanë hequr sa liberishës 21 vota, ndërsa nga nga tjetër, Lurëzim Bashës i kanë shtuar 13 vota. Kandidatit PD-s, Aslan Dojani, i kanë hequr 53 vota, Petri Dodës 54, ndërsa Ledjana Fratarit i kanë shtuar 29 vota, si dhe Ornelane Biajt i kanë shtuar 30 vota. Belin Këllicit i janë shtuar 25 vota, nërsa Alfred Rushajt i janë vjedur 16 vota. Ndërkaq, në durës, Kryeministrit e Dirama i kanë vjedur 11 vota dhe Lefter Kokës 6 vota. Nga nga tjetër, Rahman Rajës i janë shtuar 19 vota, Elir Ndraqit 5 vota, si dhe Klodiana Spajut 3 vota. Në tiran në radhët e pësës, më shumë vota e janë vjedhur Fatmir Gjafajt 55 të tila, Belinda Balukut i kanë vjedur 34 vota, Luljeta Bozos 7 vota, Gjemal Qefaliajt 15 vota dhe Mimiko Delit 22 vota. Nërkaq, nëmruesit i kanë shtuar Eduard Shalsit 80 vota, Julisheu 28 vota dhe Elisa Spiropalit 18 vota. Ky rezultat është produar nga rinë numërimi votave në 235 qëndra votimi numri i totalit qendrave të votimit është 5199